Rikthehemi sërish në studio për të folur për një temë e cila sigurisht që ka një rëndesë të madhe emocionale, fatkeqësisht mbi të gjitha për ata të cilët janë prekur, por akoma dhe më rëndësishme është ndërgjegjësimi që të gjithë ne të kujdesemi për veten tonë dhe të bëjmë ato kontrollet e vazhdueshme mjekësore, të cilat në mënyrën më të mirë do të parandalonin një sëmundje tumorale. Elatorisht ka qenë temë diskutimi shpeshherë prezente në One Morning me specialistë ndryshëm, cilët na sillen konkretisht situatat, por natyrisht edhe format se si tumori është prezent në vendin tonë. Ne kemi kënaqësinë veçantë që sa herë flasim për tema të tilla delikate e për cilat kemi nevojë të marrim informacion, me ne prezente në studio zoti Elban Ylli. Mirë se vjen dhe të falenderojmë që jeni gjithmonë i gatshëm për të na informuar, për të hedhur ndoshta dritë mbi disa frikra që ekzistojnë tek gjithë secili individ ku flasim për tumorin apo jo në vitet e fundit. Dhe duhet ta them, unë nuk lodhem kurrë për të folur për çështjen e tumoreve, për faktin sepse ende në Shqipëri dominon stigma, njerëzit kanë frikë të flasin, duke pasur frikë të flasin, shkojnë pas tek frika për të kërkuar ndihmë mjekësore, frika e përdorimit të shërbimeve, çka besohet gjithësisht mes gjithë specialistëve në Shqipëri dhe në botë, është një nga arsyet pse shumë kancer në Shqipëri shkojnë më keq se ç'duhet të shkojnë. Ne të premten bëjmë një konferencë kombëtare drejtimin e Akademisë së Shkencave, dhe pavarësisht se dikush mund thotë po për kancer po flitet shumë, ndoshta u ezaurua si temë, unë them që jemi duke folur pak. Ndërkur nuk është asnjëherë tepër për të folur për këtë çështje. Në fakt, nga shifra zyrtare të paktën të një materiali që zakonisht qarkullon nëpër media edhe janë këto shkresat, por ne na vjen mirë që ti me burime zyrtare dhe me ju që jeni ekspertë të përditshëm ti sqarojmë, a është vërtet situata 4500 raste të vitit të kaluar të humbur jetën dhe mbi 8000 raste të prekur? Atëherë, këto janë shifrat vlerësuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, që është organizata më serioze, më prestigjioze në botë në fushën e shëndetësisë, e cila bën vlerësime kudo në botë edhe për kanceret, dhe meqense në fushën e kancereve ende shifrat e grumbulluara nga sistemet tona kombëtare të informacionit nuk janë plotësisht sakta, nuk janë, si thua, reflektimi i plotë i realitetit, shpeshherë ne referohemi dhe këtyre vlerësimeve. Megjithatë, duke i parë shifrat nga gjithë këndvështrimet e tyre të mundshme, nga ato që ka prodhon Instati për vdekshmërinë, nga ato që ka prodhon regjistri ndërspitalor këtu në Tiranë, në Spitalin Universitar, mbi rastet e reja diagnostikuara, duke parë dhe shifrat e Globokanit, ky është emri i projektit që merret me këtë, unë besoj që situata e vërtet duhet të jetë diku në mes. 4500 ndoshta mund të jetë një maksimum i mundshëm, apo shifra rreth 8000 raste të reja në vit mund të jetë një maksimum i mundshëm, por shifra realiste duhet të jenë 6000 raste të reja, dhe pse jo ndoshta 4000 raste të vdekura në Shqipëri nga gjitha kancerët. Mos harojmë që një pjesë e rëndësishme e kancereve ndodhin në mosha shumë të shtyra, kështu mbi moshën 70-75 vjeç, dhe shpeshherë sistemi mund t'i humbi ato ose nuk krijojnë dramën e rëndësishme që ti përmendë pak në fillim, që mund të jetë në moshat më të reja. Pra një kancer tek persona mbi 75 vjeç përgjithsisht konsiderohet si një pasojë shëndetësore e pritshme dhe shpeshherë ndoshta nuk kapet sistemi. Është më perceptueshme sa flasim për raste konkrete të cilat nuk kanë munguar duhet në realitetin tonë edhe në mosha fare të reja. Po jo. Është vërtet që kancerët mund prekin dhe mosha të reja. Një pjesë e tyre mund të fillojë në mosha të reja dhe të dëmtojnë seriozisht shëndetin publik. Mjafton të përmend këtu kancerin e qafës mitrës, i cili është një kancer që fillon në moshat 40 vjeç, mund të konsiderohet kanceri dytë tek femrat në këto mosha, por edhe kanceri i gjirit, megjithëse vjen duke rritur me kalimin e moshës, mund të shfaqet që në këto mosha, në kulmin e vet mbi moshën 50 vjeç, por ka edhe raste në mosha të reja si 30 apo 40 vjeç. Pa folur që ekzistojnë edhe disa kancere më të rralla fatmirësisht, si ato të gjakut që hasen tek fëmijët. Tek fëmijët. Megjithatë, sot gjithmonë më tepër për arsye edhe të mënyrës së gabuar të jetesës që në botë gjithmonë më tepër është në përhapje galopante, kemi edhe tek moshat e reja, 20 apo tek rastet kur kemi abuzime me veten apo jo. Kemi këto raste në Shqipëri. Atëherë, lidhur me stilin e jetesës do doja të ndaloja këtu. Ne të premten paraqitëm raste, paraqitëm situata prirje të disa kancerëve. Në fakt, është e vështirë të flasësh për gjitha kancerët në pak fjali, në pak paragraf, sepse mund të jenë rreth 100 lloje kancerësh të ndryshme. Është e vërtet që pjesa dërmuese e tyre
janë të ralla, janë shumë të ralla, nuk do shta meritojnë të diskutohen në të gjitha emisionet organizuara për kancet apo në forumet e shtetit publik, por një pjesë, rreth 20% e tyre, janë të tilla sa meritojnë të diskutohen dhe një farë mënyre kanë edhe lidhjet përbashkëta njëri me tjetrin, pavarësisht nga ndryshimet e vogla. Përgjithsisht besohet që kancerët në Shqipëri dhe në vendet tjera ngjashme të janë duke rritur për arsye të ndryshimit të moshës. Ne jemi një popullat që po ndryshojnë moshë, po rritemi në moshë dhe do kemi gjithmonë më shumë kancer. Por, si shtatë ju, ato po rriten edhe për arsye të ndryshimit stilit jetesës. Është fakt që disa prej kancerëve më të rëndësishme, më të shpeshta, të tilla siç është kanceri i gjirit, deri ku kanceri i mushkërive, kanceri i zorës trash, të trashk ose i kolonit dhe i rektumit, kanceri i mëlçis, kanceri i stomakut, kanceri qafës mitrës e tjerë, janë të lidhura me mënyrë jetese. Ne jemi duke ndryshuar stilin e jetesës, duke shkuar drejt një jetese më perëndimore, jemi duke konsumuar më shumë, jemi duke bërë më obez, jemi duke lëvizur më pak, duke bërë më sedentar, lidhur me duhanin. Femrat janë duke pirë gjithmonë më shumë duhan, janë duke pirë më shumë alkol. Ekspozimin ndaj një stili jetese perëndimor prek edhe sferën po e quajmë të riprodhimit apo seksuale, jemi duke lindur më pak fëmijë, jemi duke lindur ata më vonë në jetë dhe këto shojnë një çrregullim total për formën e nga jeta tradicionale, jemi duke shkuar në një jetesë e cila në një pjesë të saj rrit riskun për disa lloje kancerësh. Për këtë arsye ne besojmë që kanceri i gjirit në Shqipëri është duke u rritur dy herë, disa thonë tre herë në dekadat e fundit, disa shifra në tregojnë tre herë. Është një ndër kancerat më të evoluar. Është kanceri i parë, nëse do të shkonim do të numërojmë rastet në 5 vjet në Shqipëri. Kanceri i zorës trash, fatmirësisht ka qenë i ulët, ne besojmë dhe për arsye të stilit jetesës në Shqipëri, ne kemi qenë një popullat që kemi konsumuar shumë fibra dhe pak yndyrna apo proteina me natyrë shtazore, por tani po ndryshojmë. Dhe shifrat pavarësisht nëse janë shumë sakta apo jo, në mënyrë të qëndrueshme tregon një rritje të fortë të kancerit zorës trash. Kanceri i zorës trash është nga kancerët kryesorë në perëndim, me sa duket edhe Shqipëria po shkon atë drejtim, dhe jo thjesht për arsye të rritjes moshës mesatare, por jemi duke ndryshuar stilin e jetesës. Edhe kështu me radhë, edhe kanceri i mëlçisë, fatmirësisht kanceri i mëlçisë mund të themi që janë vendosur në kontroll. Kjo, besoj, është lidhur me programet tona të vaksinimit, filluara nga vitin 95, vaksina e hepatitit është duke luajtur rolin e vetë dhe besojmë që në të ardhmen e afërt, pas një dekade, do të fillojmë të vendosim këtë kancer krejtësisht në kontroll. Ende s'kemi filluar me vaksinën e kancerit të qafës mitrës, por jemi në diskutime intensive për të filluar dhe me këtë dhe me shumë gjasë do të vendosim kontroll edhe këtë kancer. Po janë disa kancer të cilës mund të kontrollojmë dot me vaksinë. Kancerin e mushkërive nuk mund ta kontrollojmë dot as nëpërmjet kapjes së hershme, jemi detyruar të kontrollojmë duhanin. Përse përket kancerit të gjirit, kancerit të qafës mitrës dhe kancerit të zorës trash, mund të bëjmë shumë nëpërmjet kapjes së hershme. Jemi duke bërë për kancerin e gjirit, sapo fillojmë për kancerin e qafës mitrës, ende nuk kemi filluar për kancerin e zorës trash. Por gjithsesi janë sinjale të mira që ka forma që në një farë mënyrë mund ta parandalojnë, se ne i quajmë në momentin e parë më njëherë duke menduar fatalen apo jo tekshmërinë. Kjo është një nga temat më rëndësishme, besoj unë, të cilat duhet vijojnë të ngelen në media, si që thash pak më parë, për cilat nuk duhet të reshtim së foluri, sepse janë të lidhura me sjelljen e popullatës ndaj shërbimeve shëndetësore. Është e vërtet që vetë shërbimet shëndetësore duhet vijojnë të përgatiten më mirë lidhur me programet e kapjes hershme, përmenda që kemi avancuar në drejtim të kancerit të gjirit, vetëm në 2 vitet e fundit janë trajnuar edhe 600 profesionistë shëndetësorë, sidomos mjekë të familjes apo të konsultorës grave për ekzaminimi klinik gjirit. Duhet bëjmë më shumë për kancerin e qafës mitrës, kemi filluar, ka plan e ministria këtë vit, fillojmë me rritjen e kapaciteteve dhe vitin tjetër, ndoshta të fillojmë pilotojmë programe inovative, të cilat Europa sapo ka filluar të eksperimentojë dhe ne besojmë që për Shqipërinë janë shumë të përshtatshme, dhe për kancerin e zorës trash apo për kancerin e kolonit, siç quhet ndryshe, i cili është një kancer i cili po rritet, ne duhet të fillojmë të merremi seriozisht. Ka teknika të cilat janë pranuar si kosto efektive,
Nga ana tjetër ka dhe detyrime një farë mënyrë të politikave shëndetësore me Bashkimin Evropian. Shqipëria është një vend i cili po aspiron për të bërë pjesë e Evropës dhe në proceset e integrimit, dokumentat e integrimit është i parashikuar një farë mënyrë më specifike dhe çështja e depistimit kancer. Dhe këto tre kancere që unë përmenda janë një farë mënyrë dhe detyrim në terma afatmesëm për të adaptuar me standardet evropiane. Mundet dhe si thuash është plotësisht e realizueshme edhe nga pikpamja e teknologjisë që ne të fillojmë të merremi seriozisht edhe me kancerin e zorës trash. Ministria ka plan që këtë vit të fillojmë me një teknikat më të thjeshta dhe më kosto-efektive, është ajo që quhet e gjakut okult, për të identifikuar personat që quhen me risk të lartë që kanë mundësi të zhvilloj një kancer në të ardhmen e afërt, pra mund të themi që ky vit nuk do t'iki kotë edhe në këtë fushë. Dhe kjo është por e rëndësishme do të ngjelet përdorimi shërbimeve. E thekse dhe njëherë, në momentin që shërbimet fillojnë dhe përgatiten, sfida ngjelet që njerëzit fillojnë t'i përdorin ato. Pra nuk duhet lejojmë që të kemi pak gra të cilat shkojnë në mamografi, shkojnë në konsultorën e grave për të bërë ekzaminimin klinik apo kemiku i familjes, dhe ndoshta nga fillimi i vitit tjetër të kemi pak persona në 40-65 vjeç që të shkojnë në qendrat shëndetësore për të bërë edhe këtë ekzaminim që unë përmenda, i cili do të jetë pjesë e një pakete shërbimesh që do të ofrosh në Ministrinë e Shëndetësisë në atë që quhet si programi check-up-it apo i kapjes hershme të kronike. Dhe që është e rëndësishme, megjithatë ne e prekëm pak më sipër edhe është një temë të cilën shumë njerëz hezitojnë ta diskutojnë momentin kur flasin për në qoftë edhe të afërmit tan të prekur nga një tumor apo një kancer. Sa shanse ka sot që një i prekur me kancer dhe tumor ta humbi jetën? Atëherë, përgjithsisht po flasim kudo në botë me specialistëve, është një mit, është fakti që kanceri është një smundje vdekjeprurëse, s'mund bëjmë asgjë për të. Ndërkohë që është fakti provuar që mbijetesa nga kanceri ndryshon në mënyrë dramatike në momentet kur shërbimet shëndetësore janë më të përgatitura për të kapur herët kancerin dhe kur popullata ka më pak stigmë për kancer. Pra janë fakte të qarta shkencore se si Shtetet e Bashkuara ne kemi një mbijetesë nga kanceri për 90% për një kancer të caktuar, pra mbas 5 vjetëve 90% janë ende gjallë, ndërkohë që në një vend si Shqipëria kjo shifër mund të jetë 50%, 40%. Pra vini re, ndryshimet mund të jenë me 2 herë. Ne nga njëra anë mund të rrisim cilësinë e jetës, mund të flasim për shërim në disa kancere të caktuara, mund të përmirësojmë në mënyrë të dukshme kozgjatjen gjatë cilës kanceri si thua dëmton organizmin ton, e tjera si këto, vetëm nëpërmjet këtyre elementeve. Nga njëra anë kapje hershme, mos urrejmë pjesë e kapjes hershme duhet të jetë trajtimi më i mirë dhe Shqipëria është duke bërë shumë në këtë drejtim. Vërtet ka luhatur financimi i Ministrisë së Shëndetësisë për trajtimin e kancereve gjatë, po themi, 7-8 viteve të fundit, por unë do të përmend këtë vit, ai është rritur me 50-60-70%. Pra, personat që shkojnë dhe kapin një kancer herët, të jenë të bindur që pas këti momenti do të jetë një shërbim i tërë që do të ndihmojë ata përfshirë edhe një trajtim më të mirë. Mos harojmë që trajtimi i kancerit është shumë i shtrenjtë dhe me sa duket shoqëria shqiptare ka filluar ta marrë këtë seriozisht. Do doja të theksoja edhe një fakt tjetër. Ka disa indikatorë përveç mbijetesës edhe thash diametrit në momentin në cilin kapet kanceri. Disa kancerë në Shqipëri kapen ende vonë. Diametri në cilin diagnostikohet një kancer është ende shumë i madh. Dhe ne duhet fillojmë të bëjmë shumë. E kapim në moment fundit, le të themi kur gjithçka ka evoluar. Kapim në momentet kur ai ka kur ai është zhvilluar, kur ka filluar, është përhapur, është bërë një smundje si thua sistemike, nuk ka ngjerë lokale. Është plotësisht e mundur, janë fakte demonstruar në shoqëritë të tjera, që në momentin që ne dyshojmë, pra nuk po flas për kapje të hershme për depistim ku një person që s'ka asnjë shenjë, s'ka asnjë problem shkon. Por në momentin ku ne dyshojmë, s'duhet të kemi turp, s'duhet të kemi frikë konsultojmë. S'duhet lejojmë që në Shqipëri të ketë situata të ngjashme me vende, po themi shumë prapambetura siç mund të ketë vende të Afrikës subsahariane, vende të Afrikës latine ku gratë shkojnë me kancer gjiri i cili është i dukshëm me sy. Pra kjo është një situatë katastrofike. Ne nuk kemi në situatë të tilla. Në Shqipëri, diametri i kapjes kancerit të gjirit për shkak po e marr si indikator është 3 cm, trupiqim ka qenë 2, 1 cm. Në momentin kur mjekësia mund të bëjë shumë për të. Pa folur për të shkuar në nivelet e Europës, për të shkuar në milimetra, kur gratë mund të quhen të shëruara mbas kësaj situate. Pra, jo vetëm depistimi, personat që nuk kanë asnjë shenjë shkojnë ke mjeku, por të mos kemi frikë dhe kur dyshojmë. Shpeshherë gratë
burrat, në momentin kur dyshoj se ka një kancer, thonë, e më punë e madhë, shumë duhet flasë për të thanë, ka që sa e kam të shkruar. Jo, nuk është këshu. Është plotësisht e mundur që zbashku me familjarë, zbashku me shërbimin shëndetësor, mundet ta përmirësojmë në mënyrë drastike cilësinë e jetës, kohëzgjatjen e jetës, mbijetesën për të mos folur për shërimin. Dhe së fundmi, a mund të flasim ne për një shkaktar kryesor në shoqërinë shqiptare të kancerit? Kjo është një pyetje shumë e mirë, shumë sfiduese për mua. Është e vështirë të flasësh për një shkak të vetëm për kancerin. Ashtu siç është edhe e vështirë të flasësh për një shpjegim të plot për shkaqet e kancereve. Ndryshe ndodh me smundjet kardiovaskulare, ku ne dim pothuajse 90% të shkaqeve. Te kancerit nuk dim kaq shumë, dim më pak. Një pjesë e kancereve ose e shkaqeve të tyre ngelet ende një mister. Një pjesë relativisht e vogël e tyre, por jo e papërfillshme, është e lidhur me proceset e degenerimit të organizmit në moshat shumë të shtyra dhe me gjenet tona. Po ndërkohë një pjesë e rëndësishme, shumë kush me specialistëve, ekspertëve që merret me këtë fushë, thotë që 70% është e lidhur me faktorë të cilët janë deri diku në kontrollin tonë. Është një listë jo e shkurtër e shkaqeve të cilat mund të çojnë një kancer, por jemi duke punuar seriozisht në të gjithë mjediset shëndetësore për si të ashtu fokusuar në grupin më të rëndësishëm të kësaj liste. Grupi cili mbahet më lehtë është përgjegjës për pjesën kryesore të kancereve dhe që një farë mënyre është dhe në kontrolin tonë të plotë. Nuk është pjesërisht në kontrolin tonë. Për shembull, duanpirja është krejtësisht në kontrolin tonë dhe shkaku kryesor i kancerit të mushkërive dhe pjesërisht është i lidhur edhe me kancere të tjera. Stomakut, pra për forcën, kolonit. Ndoshta edhe... Që thjesht, fare. Hiqe duanpirjen dhe do të vëshre, me njerë do të kontrolosh kancerin më të madh, më të rëndësishëm në një popullat, përfshirë edhe popullatën e Shqipërisë, që kanceri i mushkërive. Dieta gjithmonë më tepër po konsiderohet tashmë në shkaqet kryesore të kancerit. Ja kalon duanpirjes. Është pothuajse dy fishi duanpirjes nga pikpamja e përgjegjësisë për kancerin. Dhe janë një sër faktorësh lidhur me dietën. Është relativisht komplekse, por dhe kjo mund të thjeshtësohet me një paragraf. Kaloritë e tepërta, obeziteti është parë që lidhet me një sër kancerësh, përfshir kancerin e gjirit dhe kancerin e zorës trash. Ndër kancerët kryesor, pra kontrollojmë këto kancere dhe më njëherë mund të vendosim në kontroll gjithë morin e atyre 100 kancerëve që thash. Por dhe balanca e dietës është e rëndësishme. Jo vetëm si thua, marrja e më tepërt e kalorive. Fibrat me yndyrnat apo me proteinat shtazore janë parë të rëndësishme për kancerin e zorës trash. Helicobacterium pylori është një agent infektiv i cili është nën kontrollin tonë, ashtu siç ishte në kontrollin tonë dhe ai faktori që unë përmenda pak më parë për kancerin e heparit, virusi i hepatitit B ose C, cilët mund të kontrollohen përmes vaksinës apo me trajtimi më të mirë. Gjithashtu për stomakun besohet gjërësisht se konsumi i madh i kripës apo ushqimeve të konservuara përgjithsisht me krip apo me nitrate mund të jetë një faktor risku për këtë kancer i cili në Shqipëri është shumë i lartë. Kemi disa fakte cilat po të tregojnë që ai po fillon dhe po bie, por në terma të krahasimit me popullata të tjera me zdeut, me fëmijëve tan, kanceri i stomakut është ende shumë i lartë. Dhe mundet të bëjmë ndoshta diçka nëpërmjet stilit jetesës. Faktor të tjerë të rrezikut mund të jenë edhe alkooli për traktin digestiv, sidomos, mund të jetë edhe, po flitet gjithmonë e më tepër për këtë, është folur më pak 10 vjet më parë, sot ky po barazohet me dietën dhe po ja kalon, si thua, duhanit, edhe nga pikpamja e atyre që ka thotë Organizata Botërore e Shëndetësisë, sedentarizmi, aktiviteti fizik në të kundërtën e tij. Studime pas studimesh janë duke vërtetuar me forcë që persona të cilët kanë një nivel të përshtatjes fizike, të fitnessit në anglisht, më të ulët se disa të tjerë, kanë më njëherë nivel të riskut për kancer më të lartë. Dhe kjo është provuar nga Tajvani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga vendet skandinave e deri në disa vende të Afrikës ku është verifikuar nëpërmjet studimeve. Pra, vini re, dieta, duhani, alkooli dhe aktiviteti fizik janë katër faktorë që janë në kontrollin tonë në përmasat më të mëdha tyre dhe në përmjet tyre ne mund vendosim në kontrol kancet. Përse i përket faktorve tjerë, si që janë ekspozimet në punë, rezatimet, ndotja mjedisore,
nuk janë për të neglizhuar, por nuk janë faktorët kryesor. Dhe të mos harojmë që një pjesë e rëndësishme e tyre nuk janë në dorën e individit për të kontrolluar, janë në dorën e shtetit. Janë faktorë që jashtë për shëndikojnë në një farë mënyrë. Për cilat ne mund të bëjmë, por në përmjet ndryshimet për gjithshme të strukturës, ndërtimit të qyteteve, apo të monitorin të vazhdueshëm tyre. Falenderojmë absolutisht shumë që gjithmonë ti je prezent në këtë studio për të ndërgjegjësuar publikun edhe qytetarët shqiptar. Ne, mbi të gjitha, e kemi të nevojshme të dimë për të ndryshuar në këtë lloj forme dhe mënyrën tonë të jetesës. Falenderoj. Është kënaqësi gjithmonë, zoti Ylli, dhe në një farë mënyre besoj se marrim informacion i cili na ndërgjegjëson dhe na bën më aktiv për të ndryshuar gjërat në të mirën e shëndetit tonë. Është më mirë të parandalosh se sa ta kurosh një kancer. Po e mbyllim kështu këtë diskutim për të rikthyer pas pak në minutat e fundit.